Sot pat një lajm nga kryedrejtori që ka pasur Rion Veliaj, Mazniku, se si do t'i rrisi rrogat punojësve, drejtorëve të vet me cilët kanë vjedhur. Sot kemi parë lajme nga të gjitha mediat se çfarë planesh ka qeveria, dhe asnjë qytetar nuk dëgjoi për asnjë sekond nëse kjo qeveri apo kjo bashki ka ndonjë plan për të bërë ndonjë punë për këtë qytet apo për qytetarët e këtij qyteti. I vetmi plan që ata kanë sot është që në çdo media të përmenden deklaratat e tyre, që mos të flitet për vjedhjet e tyre, mos të flitet për krimet e tyre. Shikoni vetëm rasti i Erion Veliaj, një krye mafioz që nuk ka shqiptar, që nuk e di, daç në Shqipëri, daç jashtë Shqipërisë, që ai dhe Edi Rama janë pronarët faktik të inceneratorëve. Dhe Altin Dumani, në vend që të shkoj dhe të arrestoj hajdutin që merr 80.000 euro në ditë nga paratë e qytetarëve të Tiranës, çfarë bën? Ai bën presion bashkë me pseudo prokurorët e vet, bën presion çdo njeriu që denoncon. I bën presion çdo njeriu që denoncon inceneratorin, sepse inceneratori është puka e Altin Dumanit, inceneratori është puka e krimit organizuar e Erion Veliaj, por inceneratori është fatkesia e çdo qytetari të dashur Tiranës, sepse aty po ikin gjitha parat tuaja. Pyesni veten, a e dini pse sot keni më pak para në xhep? Sepse është inceneratori. A e dini pse sot keni më pak para në xhep? Sepse është 5D-ja. Sot qytetarët kanë më pak para në xhep se parat i ka marrë Edi Rama, Erion Veliaj, Orta Xhaçka dhe gjithë kriminalët të cilët sot drejtojnë shtetin. Dhe në vend që spak të merret me hajdutin, me Erion Veliaj, në vend që spak të merret me hajdutin, çfarë bën? Merret me liderin e opozitës. Por pse? Por pse? Pse SPAK merret me liderin e opozitës? SPAK merret me liderin e opozitës sepse Sali Berisha kërcënon mafjen dhe pushtetin e inceneratorëve. Sepse Sali Berisha dhe opozita kërcënojnë mafjen e korrupsionit dhe të çekapeve të laboratorëve të 5D-s, të gjitha organizatës kriminale dhe të aferave korruptive që bën kjo qeveri. Ndaj sot, të gjitha ata që flasin, pse duhet protestojnë, tu nuk është më pyetja pse duhet protestojnë. Tu nuk ka më arsye pse mos protestojnë. Tu duhet dalim çdo ditë, sepse kemi një bashki të tërë, një qeveri të tërë, që merë para me lopat nga qytetarë dhe i fut në gjepë. Shikoni vetëm sot, në krye të gjitha akuzave, në kulmin e gjitha akuzave, çfarë bën bashkia e Tiranës me Edi Ramën? Shkon dhe vazhdon krimin për të larguar nga banesat qytetarët tek lumi lana, sepse këta nuk ndalen. Po ku e gjejnë këtë arrogancë? Ku e gjejnë këtë pushtet? Ku kjo qeveri dhe kjo bashki nuk pyesin për krimet e tyre? Ku e gjejnë sigurinë që këta e vazhdojnë vjedhjen? Siguria e këtyre është e spaku. Siguria e këtyre është e Edi Rama e ka spaku në gjep. Siguria e këtyre është Altin Dumani. Nuk i përgjigjet ligjit, pa i përgjigjet pushtetit e Edi Ramës. Kjo është e vërteta fatkesia jonë kombëtare, se në të kundër, sot me masa arresti duhet ishte Erion Veliaj, duhet ishte Olta Gjaçka, Burri Oltës, duhet ishte Belinda Balluku, duhet ishte Olci Rama, por jo, nuk janë këta. Mas arresti i vjet liderit opozitës. Por, qoftë pushteti i Spakut, qoftë pushteti Edi Ramës, fundi i tyre është atje ku e kanë vendin. Dhe në qoftë se këta mendojnë se me këtë lojra do i hedhin i syve të qytetarëve, duke arrestuar 2-3 ushtarë për tënë që ja se kemi shtetë, ja se kemi ligjë, ja se u bë drejtësia. Cila drejtësi? E vërteta dhe fatkesia jo kombëtare është i drejtësia Shqipëri ka vdekur. Drejtësia është kthyer në një lodër të kryeministrit. Gjykatat janë kthyer në një lodër të kryeministrit. Ju jap një shembull. Po si ka mundësi, mor zotri,
që merren sekuestrohen 50 milion euro një javë më parë dhe pas një jave Delar Tamarku, Edi Ramës dhe Erjon Veliaj dhe heq konfiskimin për 50 milion euro. A thua se kishim konfiskuar dy kastravesa? E dini ju që ka qytetar, tregtar në Tiranë që u është konfiskuar malli dhe sot e kësaj dite nuk shkojnë dot ta marrin mbrapa prej vitesh malli, ushqimet që kanë shitur tregtarët është konfiskuar nga kjo bashki, nga kjo qeveri, makinat që janë konfiskuar qytetarëve se kanë pasur gjoba dhe sot me muaj tërë nuk kanë arritur, kurse ky 50 milion euro i hoqi nga konfiskimi brenda javës. Pse? Se ato 50 milion euro janë për Erjon Veliaj. Prandaj, ato janë parat e këtij, janë parat që i ka vjedhur qytetarëve. Dhe ky vëmje e bashkisë, i cili dje me paturpsi më të madhe doli dhe tha, që i bëj thirrje tha, qytetarëve, opozitës, mos të dalin kundër projekteve. Jo mos të. Jo mos të. Opozita nuk është kundër projekteve. Opozita është kundër vjedhjeve. Opozita nuk është kundër zhvillimit. Opozita është kundër krimit. Dhe jo kundër zhvillimit të një zone. Ato zona, si çdo cep i Shqipërisë, në ka patur zhvillim infrastrukturor, në ka patur zhvillim ekonomik, janë bërë vetëm kontë Partisë Demokratike. E vetëm ajo gjë që është zhvilluar me Erjon Veliaj, me Edi Ramën, është zhvilluar vjedhja, është zhvilluar krimi, është zhvilluar heroina, kokaina, se me këto hajnë bukta. Me këto, me drogën, hajnë bukta. Hajnë bukë Erjon Veliaj. Daj sot, më shumë se çdo herë tjetër. Kur kemi përveç akuzave të opozitës. Dëgjuam një pjesë nga fjala e demokratit Klevis Balliu, por edhe sekretarit përgjithshëm të Partisë Lirisë Tedi Bluzhi në protestën e radhës të opozitës përpara bashkisë kryeqytetit ku kërkohet dorëheqja e kryetarit Erjon Veliaj.